Macedonia është përfshirë nga protestat dhe tensionet politike pas vrasjes e një të riu Macedonas nga një pjestari i policisë, si edhe pas arestimit liderit të bashkuar për Macedonin Ljube Boskovski. Protestat për vrasjen e 22-veçarit Martin Neshkovski përveç shkupit janë shtrire edhe në qytetet e tjera me moton stop brutalitetit policor. Miratë rikë andal në rrugë për të protestuar në bivrasjen e kryer natën e shpallës e rezultateve zjedore nga anaj një pjestari të një sitit special Tigrat për të cilin unëzorën faktes të ka qenë pjesë e truprojeve të krujë ministrit Nikola Kruevski. Në anën tjetër edhe mbështetësit e ishë ministrit të brendshën Boshkovski kanë kërkuar lirimin e ti.